Punu, a vëshë që kem kojshin këtu, kojshin e kem për skajt, ah. që ta mos të harrojmë. Në Mitrovica Ali që na ka çliru, Albini, po thonë, a është e vërtetë që kjo? 100%, 100%. Këta mi vetë edhe, edhe një fëmijë që s'din ato ta thot. Unë jem konë shkollë teknike se Zveçanit, kom shkollë, e kom kry n'atonë. Unë e që e ka morë Albini, s'kom guxu me thonë atonë. Unë e dalë që tash im nisë për me shku atje me pi kafe dhe me dalë më shëtit atje. Çdo ditë shkoj pi kafe në aton. Ta ka shlirue, Zoti na ka çu këtë njeri, ishalla s'na e hup kurrë, për veri, do të m'ja dhanë dorën, por e pe dorën ti që je i mirë, unë s'bo me ta pas inati ty, jem shqiptar, do të më nimu që shuqit. Suedi, që shë kena Suedin? Mirë shumë. Që sa kohë jeton Suedi? Pej 92-ën. Ko që shumë, a? Sa vjet i bjen? I bjen ka gja shumë. Po gja shumë, a? A je sa pishman që je kaq shumë Suedi? Po, me thonë që jam pishman, nuk po tham se... Po kallzon drejt. Po kallzoj drejt. Po kallzoj drejt, qëtu. Po, që shumë më pëlqen, po drejt. Duhet me kallzu drejt. Se, kur u konë koha, ma keq, na jena ikë në Suedi. Po ma shtirë na ikë. Mu më ka duft me ikë, se s'isha shku, po më ka duft. E, po tash, me thonë keq si më shku, s'po tham. Edhe këtu është mirë, edhe atje është mirë. Po, që me Po këtu është, këtu me jetu është ma mirë. Ma mirë po të është me jetu? Vallahi, këtu është ma mirë. Po çka është ma mirë? Me jetu Këtu është se e ki është veni yt. E ki kojshin, e ki vëllaun, e ki motrën, e ki e del flet. Atje është pak ma ndryshe. I derë më derë, po vakia 5 muj nuk flet. Një mirëmëngjesi veç edhe s'ki ma shumë. Nuk ki një, me fol me ta. Ata e kqyrin punën e vet, ti tonë edhe s'ki. Edhe këtu kanë fillu lidhjet farafisnore pak, siç kanë qenë s'janë, Po po veç, po bre veç, që veç del në qytet, del je shqiptar, ungjesh një kafe, kënaqesh, zemra të rritet. S'ka zemra të rritet. Veç ishalla mbledhim men pak, gjinja vitisohen, e vytën në me njëni tjetrit se këtu me këtë vend s'ka. Në Kosovë s'ka. Veç kush thot. E dojke Kosovën shumë. Allah e shumë e duhe si. Ma veç ishalla mbledhim pak men, e vytën njëni me tjetrin, se jem pak larg, henes. E çka jem larg? Me politikë. Me politikë jem larg. Na jem krejt shqiptar. A krejt kem qef politikë me bo? Krejt mundohem me dit. A gjysa ma shumë s'dim. Vallahi qashtu është. Se kjo politika ka kriju shumë përçarje te njerëz. Ah, qata po tham, qato po du mi lidh. Qato po du mi lidh. Ka që nashta i familjar që s'i flet për shkak të politikës. Qato po du mi lidh. Llau llau s'i flet. Kjo tmerr, bohen zgjedhjet në Suedi, qatë ditë si të bohen veshen mirë, shkojnë votojnë, se vetë kush për kanë qysh tek, i miri fiton, edhe mu harrohen, mo 4 vjet kush s'bo llaf. Këtu burrë, të pej që tashi që të bohen zgjedhjet, deri të vinë tjerat, jo ky, jo ky, ja, jo kështu, ja boni kështu, ja boni kështu. Nuk bohet kështu, s'di dej kur, s'di dej kur. Se që ka që në lidhet mas politikës, shumë. Pa Sa që edhe pojna në familje edhe i kemi i kemi domethënë i kemi bo edhe domethënë ato lidhjet që kanë qenë ndoshta për shkak të politikës që i ka përça si njerëz. Që të mirë i kije, na kanë përça, janë do farë rrethonash si s'është mirë me i përmen, veç ishalla e bo Zoti mirë, se boll keq është. A të ka këtu mene, në herë me thonë, pe lshoj krejt Suedin, po vinë Kosovë me jetu. Shumë herë. Shumë herë. Son shumë herë. Rrafsh ka, ka 4-5 herë në vit që vi. Ka një keni këtu? Unë e kam vllaun, e kam motrën, kam xhallar, kam nipa, mesa, qështu. Prind? Prindët më kanë dekë. Po, prindët më kanë dekë. Po, unë e vi, shpesh vi. Jom ardhë qetash, jom ardhë verës, jom konë mars, jom konë verës me thmi, jom ardhë qetash me grue, vi apet, për vit t'ri, kismet. Po pak jepet për zgjidhje. A për zgjidhje? Oh! A di që është Mitrovica në gusht. Valla, po në gusht është. Është interesant. A? Është, a? Dy njerëz të fortë i keni mos harro. Valla, dy janë, dy janë të fortë, dy janë të mirë. Dy janë të mirë. Dy janë të mirë janë. Cili është më i mirë fiton. Kush po mendon që ka me fitu këtë betejë të fortë? Valla, është shumë vështirë me thonë. Shumë vështirë me thonë, gjonat po ndryshojnë. S'po dihet. S'po dihet. Dy të fortë. Dy të fortë, dy janë të mirë, dy janë djalë t'ri. Duhet me i përkrah. I miri fiton. Le të fitoj ma i miri. Ma i miri do të fiton, do t'i nalin fjalë, do t'ja nisin të punojnë. Po na vynë me punu, a vëshë qysh e kem kojshinë këtu? Kojshinë e kem për skajt. Ah. Që ta mos të harrojmë. Që këtë qëtë kojshinë më duket pak, po thënë Mitrovica Ali që na ka çliru Albini, po thënë, a është e vërtet që kjo? 100%. 100%. Këta mi vetë edhe, edhe një fëmijë që s'din ato ta thët. Këta marrë është mos mi thonë. Pa marrë parasysh cilën parti je. Ku jem që 25 vjet? Unë jem konë shkollë teknike të Zveçanit, kom shkollë. E kom kry aton. Unë e dej që e ka marrë Albini, s'kom guxu me thonë aton. Unë e dalë që tash im nisë për me shku atje me pi kafe dhe me dalë më shëtit atje. Çdo ditë shkoj pi kafe në aton. Veç haku që me ecë, me ecë përpara. Veç me ecë përpara. Edhe atje me përparue. Kjo është e vërteta, do të me folë të vërtetën, unë s'kam që tham. Ta e ka shlirue, Zoti na ka çu këtë njeri, ishalla s'na e hup kurrë. Sovrani vendos, pasi Sovrani, po, Sovrani, Sovrani vendos veç Albini e ka shlirue. Ato s'ban me ja hup. Nuk ban me ja hup. Edhe ju gazetarët ju e dini, jo, pse s'po kallzoni drejt? Drejt i, pse s'po kallzoni, po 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 moni, pse s'keni drejt? Nuk kemi drejt na me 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 atë të politikë. Po thua? Se më na kritikojnë. Qashtu është. Ja, qashtu është, qashtu. Ma mirë, ma mirë, ma mirë është. Po neve është kush punon mirë, na e përkrahim. Edhe unë vallai kush punon mirë e përkrahaj. Besa. Kush punon mirë pa marrë parasysh cilës parti. Pa marrë parasysh cilës parti do të mi përkrah. Po për veri Do të m'ja dhanë dorën, burrë, e pe dorën, ti që je i mirë, unë s'bo me ta pas inati ty. Edhe pa marrë parasysh cilën parti je. Jem shqiptar. Do të mi nimu që shuqit. Me çu gjonat përpara. A qashtu? Ti po jeton në Suedi. Po. Përtej politikës pe lam pak, pse inat e ka te shqiptarët shumë një njeri kur punon ose njeri që ka arrit me bo pasuri. O na shqiptarët s'e dojmë njerin që punon. Pse? S'e dojmë. S'dojmë, dojmë i zhduk. Dojmë i zhduk, qashtu ne e kem ato, të leme e kem. Ose një person ka arrit shumë, të qysh i ka bo ky person, ka i mërë të pare. Po do t'i merr bre qysh duhet sa të dihet qysh i merr. Unë jam që 30 e diçka vjen në Suedi, ai duhet me ditë për shembull çka ko mujt me bo, çka ko mujt me edhe ti për shembull, ne sa jemi politikë, shohim që po përpara shumë e dim çka ke bo. A do për 30 vite sa ke mujt kapital me bo ti? Kapital? Allahu po të kallzoj, Kapital i kam një dy banesa që të në Mitrovicë, një kam për fëmijë, një për veti, edhe tjetër kurgjë. Një jetë mesatare. Një jetë mesatare, edhe puna mirë është. Se po dalin fjalët milionat, shumica milionat e kena bo, milionat e kena bo. Unë s'i kom bo, unë s'i kom bo, për veti. Po miliona, po po s'po besojnë ashtu. Vallai, nuk është lehtë, bësh unë ma mirë s'po foli hiç për to, se unë për veti po të kallzoj çka kom bo. 30 vjet. 30 vjet, që e kam një banesë për fëmijë që të, edhe për veti mesatare, një jetë mesatare. Edhe mirë jam shumë i kënaqur jam, po flej mirë. Rahat jam, po dal me shoqni, kush s'po flet kurgjo, kështu mirë është. Ka borxh kërkush, as s'i kam borxh, as më ka. Që kjo është më e mira? Për mua është më e mira. Sa të ka mësu 30 vjet gurbeti ty? Gurbetja, vallai më ka mësu shumë. Shumë më ka mësu. Ma të mirë që e ki marrë prej gurbetit, cili u ka? Vallai, qyre, ai njeri që është në gurbet, ka qef me respektu shokun, mikun, jaranin, kojshin, mos me fol sene që s'folet, që s'bohet, që s... Unë mu s'më pëlqejnë ato sene që pe ni këtu, do sene, jo ky kështu, ja, ja, ashtu, unë s'kam qef. Le të shkojnë, vlla, do të përparojnë, kush mundet edhe do të përparon. Le të ecë. Kështu. I dërëm, po të uroj pushime të mira, kënaqu Kosovën tonë dashur. Faleminderit shumë. Të uroj më të mira. Hajde. Faleminderit shumë. Kaloni mirë.